Zotëri kujtimin, profesor, doktor, poet, shkrimtar, artist, valtar, këngëtar. Apo? Po, pa tjetër. Me bindje plot. Dirigent me radhë. Dirigent. Duhet, është shumë i nevojshëm për shoqërinë tonë. Kur do bëhet Shqipëria? Po, Shqipëria bëhet. Por këtë të po presim ne që bëhet, prandaj me disa firma në gjithë Shqipërinë, nuk është çudi, mund ta bëj edhe unë. Unë s'dua shtëpi, as lek. Do ta bësh me motor, me bicikletë, i makinë vogël do, një njëri me vete. Po. Dhe dy, dhe po. Çfarë ti do të bësh vion? Dhe dy tre flamuj? Po. Dhe Shqipëria bëhet shumë shpejt. Si bëhet? Ajo bëhet duke marr pasurinë e këtyre qeveritarëve, jo si do të lapaj, bëjmë këtë, bëjmë atë. Mirë dhaj, ka një program të plot, edhe Arlind, e kam dikur unë, edhe Ajdin, e qore më ratë, edhe ajo është, unë jam më tepër për këtë qorin, po, Shqipëria bëhet duke marrë këtë qeveritarë, si që për i krati, pasurin e tyre, se këto kam pasurit majtë e djathë, pa parë, pa përmëndemra, si për të e pëseja, gjithë të putet ministrat kanë, si e majtë, si e djatha, meri pasurin, e pja popullit, konfiskoje, prish lokalet që janë bërim aksidenti në rrugët e Shqipërisë, barë së randë 2-4-3-4 vjetë apo 20, 30, meri drutet dibrës librashit që i meri një oligart, i epja poplë në bëdhjet e rojzet e rose fare fare, meri energjin si që ka bota e prindimore, që ka bërë gjyshiot i në gjendralin, dhe onë e tese gjyshi me papë im, ka lënë kosë ka të tje, i epi poplë, mund paguat një simbolike, taks, për jo tani, unë s'kam buk të hati, më dhe kam atë mu, një 3 milion i këse më një kom shutim. A drogë bëj dhe unë shmi që kam dikë 3 milion të sahatit, sa janë bërgë shumë, 10 rajë, sa një unë aty në lajën time, të tjilë. Vim një sërëllatin bashki për një asistencë, trish 10 muaj për të marrë letrë, jo në Tiranë, jo në Elbasan, jo në Korçë. Zdo për në që bashkë në Korçë, bashkë prefekturë në Elbasan. Mirë të rrasimin Korçë, po flasë drejt me ty, nuk po të gjenë, nasi, pika që presi. Po në Tiranë, zdo për në që bashkisë. Mund shkoj kryetari, ka një mbledhje mirë pafshë. Po tiri. Po shpi kafe valla, për kafe të plot Shqipëri. Na pesa do të mënda. Ku dalin këto lek? Si shpjegohet? E po, punës të bashkisë pra marrin rushete. Punës të bashkisë kanë lek droge, kanë krimi, kanë vjedhje, kanë mashtrim. Nuk shojn punë, marrin rrogun. Janë gjithë si gjithë kryetarët e bashkisë Shqipërisë. Gjithë. Po po. Pa përshtim. Ne kanë bën atë që kanë bën gjithë. Po si s'pe bën? Ajo është hapur. Merë pasurinë këtyre shqiptarëve. Ti shkundar shqiptarëve. Futim burg këta. Siç e bëri Kroati. A më do prokurorët fort këtë, gjykatës fort? Po, si e futin burë. Po, si e Dumani, po, ta bëj pra, po, se së pëpën. Po, po, shabash. Se bëri Dumani, do ta bëj Elbasani, se të qani, dali tjetër. Po, po. Se Altini nuk ka marrë për tapinë, se ka bërë. Kjo karikë që rrë, unë, bëthët e mjatë. Karikë a huj, ku të papim. Rekut, Altini po e bëri mirë, se bëri tjetëri. Po. Lëro, radhë, bukë hangë, lek merë, e po tani, meri pasurin lirmetës. Ka marrë florin Shqipëris, meri vla pasurin. Qa parë dhjetë lirje? Ku ke pati që ka marrë florin? Ora ta, thonë gjithë shqiptarët, të vetëm u thonë? Me lafe me janë shqiptarë, o ka, orë... Shqiptarë në qafë këtë tjetër? Jo, a i s'ka marrë, po, a janë gjithë ato të vërteta? Ku janë vërteta? Që e thonë, gazetarë? Ku e thonë? Gazetarët e thonë të gjithë, shqiptarë. Ku e thonë? S'ka gazetarë? Ku e ka pa që ka marrë Florinë? Po mi, këtë ta gjukoj gjukata prokuroria. Po ta gjukoj pra? Po pëse se ka gjukuar të tani? Kjo është problem. Pëse se morën veri me anë zokut? Me u marrë me lafe tani me thonë që morë Florinë. Ku e morë Florinë? Ku gjeti gjithë ato lekë që ka bërë vitë ataj? Po s'ka vetëm ai, nuk ka vetëm ai. E pa mirë pra konfiskoja gjithë ti. Edhe Rama ka dhaj tjetër, bërë. Merja, merë ato gjithë. Edhe Luli dhe Rama. Të jam dakord. E merja. Florinë. Po a më thon gjithë? Kush e mori fshatarin me komare mori? Unë mora. Shumë duhet. S'kam bukta. Po jo, pa ai mori. Pa kush ka thonë ti fshatarit? E po leva tani. E shalirin ai ka marrë, ata 18 kanë dar për bashkë. Shiko. Ma i lëmë ata thua? Aran Curi tha. Po mos u merr me këto. Aran Çanit. Mos u merr me këto, mar janë shumë edhe me këto analistët që dalin për studio në për. Mirë, s'po merren po. Diçka ka, ku ka zë nuk ka pa gjë. Ku ka zë se Ariani mund të fshihet nga dikush tjetër, ai tjetri u fshihet nga dikush tjetër, bëj sikur zihen aty me njëri tjetrin, hallë ka njerëzit. Dhe kjo ndodh. Ndoshta është fori, inshallah, mirë, e mirë. Ama pasuri kanë, merr pasuri futi burta. Patjetër. Edhe mjaft që janë 20-30 vjeç, ngrënda. Ta marr një breziri tani. Se ti pyet, thashë njëri shkatrove. Me një rat po. Ujrat po, ujrat po, vjen miku, shok shpi e ndurës, miku në Elbasan Librash po ka vaj, e qarpër, po s'ka uj, janë fut tecet gjitha, tecet ku sa fiton kjo, bëhet koncesioni, bëhet analiza, sa fiton kjo nga to tece, që shkatroj faunën dhe florën, e shkumbinit apo drenit, fiton miliona, e miliarda, atër e, merit, ku shë e bërë këtë tecet, poplit,
ti ke drejt ta bësh atë, po të bësh dhe kanë analizës. Pra të fshat ai vund për ujë ai fshat sot. Për të pirë, jo më për të vatitur s'kan ata. As çemenika, as velesht, as prasesht, as kësa veshit. As mëzezjas, e tjere tjere. Po si përfundim, kur bëhet Shqipëria? Shqipëria bëhet kur do zhduken këta të majtë e djathë. Pa u zhduk këta Shqipëria nuk ka. Po do zhduken se po të ratë 34 vite që thonë kemi ndryshuar sistem. Nga komunizm kemi galuar në demokraci. A jemi sot në demokracinë? Nuk jenë, sot e nuk jenë demokraci. Qa jemi sot? Nuk jenë një anarshi. Fashizm, nazizm. Nuk jenë në një sistem demokratik. Komunizm modern. Një komunizm modern. Komunizm i tepruar, as komunizm që jasë socializm. Një në anashi, një fashizm i tepruar. As fashizmi s'ka qenë ka shkej, sa qërë sot. Nuk është demokraci kjo. Nuk është demokraci kjo vret vlan, vret motrën, vret baba fëmijë, fëmija babën. Si, po, nuk është politikë kjo. Vret vlan për tokë tja ti. Pse, ti se ka dhënë tokën? Ti tokën se ka dhënë? Me liqë. Pronari thot duhet tokë në gjyshit. Sa lavatosit thot të dashu të ju tani. O të vritën o të elot djera tokë, se të fusë më të asë për ju. Po kjo, a është problemi i pronave? Po si së është i kërë ishë pasjetur. Pronarët kanë marrë lekë, të marrën edhe nga unë dhe nga ti, që nga ka dhonë shteti, në 7500 tokën, ali se punojnë do të. Nga kjo faktorë, nga faktorë i tjetë se janë plerat kimike të skaduara dhe vinë me shumë të lartë në Rusia nga një shkaturën fabrikët të zinat, ujë s'kemi, helme s'kemi, nga përkarkalesin e për gjitha këto, atërë që do tokën, mbaje, mbaje tokën, vlaj e gjyshi, takëzësh, mbaje djerat e, për muzumë këtë, mbaje tokën këtë. Ja, kjo është bujësia shqiptare. Po s'pate. Pa, a e besoni që do bëhet shkencë? Unë e besoj që do bëhet një ditë, po sikur do bëhet, me këta nuk bëhet tash njërë. Ta, këtu unë e besoj që ta marrë një breziri, po. Dhe ai breziri mund ta bëj Shqipërinë. Këto të eliminohen, no, fizikisht të marrë pasuri të fuzi burë. Edhe fizikisht të eliminohen. Mirë është të eliminosh fizikisht, mirë është të marrë pasuri të fuzi burë. Në fund, pasaj fizikisht, e ta marrë breziri, edhe të japë një afat këtyre. Si që ishte për shumëll, pa të plan Lekazoku që erdi këtu. Paska se nuk e lafatos e sala. E mbretëria ka ligjet forta, ka para në glinti, qa ligjet forta ka, qo e deputeti, pram, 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 pram. Po nuk bën grusht, nuk bën vrasje, nuk bën krime, ke pati, ati e janë, po janë në këtë koeficient që ndodhe i duke ne. Vra muhe, vra zeme, vra sokole, vra tjede, vra... Se ku shi vra u këto? Po, unë se vrava ato, njerëzit i vranë, njëri titri. O, për dhe e pëseja, politikanit i vranë. Politikanit i kanë vrarë... Po pëllë i vrau zëmajtari, një shumë i zhjuar, me shkohet larë, politikani madhë, i paparë. Po pëse ku shi vrau? Ta, majtë e djallë bashkë, në fa. Ata janë bashkë, dy palët. Janë bashkë? O, janë bashkë. Edhe pinë bashkë. Palatët i kanë bashkë. E ka thonë edhe i? Pronët. Shoku jotë. Pronët i kanë bashkë. Ramiz Ali e ka thonë i? Po, shumë i ka thonë Ramiz Ali. Ku i ka thonë? Ke ka Katovica? E ka thonë i ka thonë. E ka Katovica që i ka thonë i? Po, e tha Ramiz, e ka Katovica. Po jo, e tha mirej në bisedën. Kur Sala po merrte pushtetin. Ato e tha, po tha dhe këtë tjetërën. Sali tha tjetë e është mbretë Shqipërisë, president. E tha, e parë Shqipërisë, po. Ka qenë falxori. Po, ora, ka... Këtë këshu, i thoshin ato. Falxora, filozofa, profesori, që jeti se... E këtë e ka thanë, shprejmisht. E është dhe në gazetë kjo. E kam lecu dhe në gazetë, e kam gjurë vetë me veshtemi atëre. Shqipëria, që ka qenë, që është... Do të bëhet. I tha Ramizi, kjo është e Samiut. Ramizi tha, Sal, tha, të marrë pushtetin, po. Se ato është Sala. Sala, po. Për ndjekur për politikë, tha. Do të japsh një letër me vlerë. Në të lumë shatë. Që të mos ketë vlerë. E dy. Pa, pa, pa. Dy. Dhe në pushtet mos... Një letër me vlerë që të mos ketë vlerë. E të lumë. Dhe në pushtet, i tha Salës. Se ti dhe është president dhe kryministë, tha. Do jetë është gjatë, tha Shqipëri, tha ti. Po doli pra shumë sigur. Ore falxora politikana, artist, a ka qenë shumë sigur. Artist ka qenë... Japësh një letër me vlerë që mos ketë vlerë. E gjithë, dyta. Në pushtet, tha, në politikë, asë njës do vendosës, tha, asë kryeministër, asë ministër, asë drejtori dikasteri. Stop! Edhe për teta është. Leme, mere fjallën ti, mere fjallën ti. Ajo është, punë Lindja Nikollës, që Pjetër Abnori. Tre, ajo kota e prejmë këtë parlamenti. Ullu, ullu, do të dojmë, ziljen, me qimil nusit, ti. Qarë Lindja Nikollës? Ata punë e bënë presidentin për kryeministrin. Ministrat, tavlën bala, zënës ministrat, drejtorët, në drejtorët, a kupton? Drejtori Shiku, drejtori Arsimit, kulturës, i prefekturës, në prefekturës. A i vetu kumën, kumënën. Ata vuaj që gjë e për në dhe më për ndirëkët. Këtë e dy letra për ndirëkët, vaj, Sala e në mirë pashë. Kjo si ta hisë kjo. Kjo i shionë në pjetë. Kjo komunistë.
dikush Rama. Ah, e rrezikshëm. Si ka mundësi që këtij kanë dalë gjithë këto mold kalbura të gjithë këto? Pa ja ministrat, kabineti vet gjithë. Pa e dinte që si ka mundësi që këto? Po veti fukti. Pa e dinte tani kush ka ngër darta mas shpinës time thotë. Pa lama, ai ta thotë ata nëse. Është përgjegjësi personale thotë. Ashtu do thotë. E tregon gjapi kontë veta? Nuk e ka bajtu dhe dutit. Si ka mundësi? Ora këtë telefon e morën këtu. Jo, fjala bie, ose ti, po një mori këta kushtu. Po si ka mundësi? Ata e më bashkë, një gjithë. A është vërtet që përgjësia du tjetë personale? Ata bëjnë teatr, me popë të shqiptar dhe janë bashkë, kam prona bashkë. Sala bashkëpunon me Edin. Edi bashkëpunon me Salën, Ilirin me Salën, Sala dhe Ilirin, edhe Edi me Ilirin me Salën. Ja të tre bashkë. Se qeshur, se mërme. Po jo, më po të tre... Se qeshur, se... Unë, jo, më po të pëse... Unë kam qarë dhe kam qeshë. E qeshë me ime është e qarë. Unë po qeshë si mi gjeni. E si Fanoli, pranë sofrës i mangrën, ka fratë që s'ka përdijet, është atë lamirë imi. O që s'ka mi kërshmalit, që s'pon sa. A në kuptom se qesh, sepse kam 3-4 vakti si sabu. E s'kam ujë, e s'kam kripe, s'kam fëmijët e mi dritë në shtëpi. Për këtë e beson vetëm ti, që e i zjuar, e 2-3 gazetarë shqiptarë që jenë pa komplementuar. Edhe mund t'jenë, nuk e di, unë tani se unë. Unë se jam asë gjukatas për kërës komisar policie. Unë dhe me ty që temi mirë, nuk e di që ke brënda. E du t'lecoj, fakte provat kem që e mirë e për keqë. Dhe me këto nuk të verifikoj dot. Ndiku, un kam diplomën e shkollës lart, po urdhë. Ta bëj diplomën. Un kam portal, ulë letra të portalit që kam fituar. Portali e thot kaq ky, edhe kjo. Un do t'jap fakte këtu prova për këtë. Un fakte prova s'kam ose kam. Lësoj ti këtë. Pse po qesh un? Nuk po qesh un, po qaj. E qeshuri im është e qartë. Bukuria që vret. Shikojm shumë lokale këtu. Kalova edhe në parë. A më shkova me 1000 lekë në darkë dimi. Ka rast se shkojmë boshë me kripe, me djallë, e me kanaqe ku shiten majhës e viti mes 2 vjetës. E mas të vjetës i marrin hista në më kanaqe, se du da në umim, du. Du në fitën për vete, së fitën azirë, këshu që kam lafin që... Unë shkoj dhe borë në darkë e qaj. E, bukurja që vretë, mi gjeni. Burë, tha, sot dhe gjë në darkë? Bruja. A, tha, pa shumë lokale në shkojtë, tha. Lekram, nga 1, 2, 3, 4, 5, 10. Nga, teatri dhe në fund të Rozava. Gjë për mos kishtë, dhe këtu. Lokale bukur ka, ke Murrizi, ke Idrizi. Ke Kosova, ke Tetova, ke Prizreni, ke Lazja, ke Stara Lazja, Florida, pse të thash ke Karavita, e ke Musa Bellu. A ndani bukën ju? E ndaj, me bukën ja vlajt, fmivet, grus, vlajt, motës, kushrive, miqve, libra, robe, bukë, orisë e shëqerë, kur kam. Sa ka shkuar grami? Dha të mjam, a, e ndaj këshu, thash se the, a jep, sa të ka, e të varfë, jep. A, po, pa programi ka shkuar, për te bukën... Buka ka shkuar, 1.000 lekë e 1.200, mora i ditë unë atje, edhe pesha është... Ju më për bukën, më të bukën tjetëm, si Ameta, përshime që ndam bukën, Arben Ametaj, ka thënë dikur që ndajnë bukën, si shqiptarët, që ndajnë bukën. A e ndanë mora, a i mori pasurit e shqiptarëve, që ndohë e pe? Për ka dalë kundër të një këtyre që ishte dhe dje. A i u kapë, me paret madhe u. Iku në Angli. Po si. Nuk e di, a iku e qoj. Në Zvicër, ku të nga iku. Jo di në mirë, gazetarë, se di këta gjë. Unë nuk e di ku hejku. Dalë komplet kundër, po... A tani e futi, Rama e futi, ata vjekri. Se se ditë Rama, ku shërë bërna Ametaj. Sa të vërteta ka të këto? Ametaj të gjithë se fisa shërë rëvisë rukacë në Shqipëri. Ametaj të gjithë, vrejtë atë e nësa. Ka dhe të mirë, këto pjutë patera nuk ka. Pa tani rukacë. Mi rukacë të bëshkë zë skrëbinisër. Kujtë jetë një më shumë drejtë ju, Ametaj dhe po Ramës? Për momentin? Për tani unë nuk më... Ametaj po zbrazit, e? Po derdhet? Shiko, unë më te për japtë Ramës tani. Pse? Se sa Ametaj. Po i po thotë shumë vërtetë, Ametaj. Po i thotë, se si thotë më parë, e kërësim pushtetë. Të po. E? Të po. Ndërgu? Tu ke drejt. Apo pse u kap tani? Erdhi e thoshte jemi. E brap, se s'm para. Ja ideale. Jo vaje ta të diskriminisë disa herë. Këndonte bodë poezi. S'kam shtëpi, e po, e. E unë ne vaje ta për shtëpi, vaje ta për punë atë metet. Se takova një herë. E sta fronte një mirë. Ora s'm takojnë. Edhe më shifta aty s'm fliste. Edhe bodyguardët të më radh. I kam shkuar një mirë atë metet edhe. Ja çani ha ku është sot atë metet? Apo ja uroni më keq më keq më keq. Nuk e çaj, nëse s'është ai dut. Unë, qofse s'ka vrarë njërës, e s'ka vjedhur, jo, qofse po, edhe qofse të kundët ka vjedhur, dhe gjukata e prokuroria ka fakte prova, pasaj, shtë të gjë, qofse shajdut, s'kam që bëj, mbi gjukata në bizotin s'dan. Më këtë bëjtë, më të bëjtë dënimin. Po, të këthejet, pse i gëshuaj? Të rehabilitohet, këthejet të bëjtë dënimin, të tasetohet tu. Pastrojt. E, se disa... Pastrojnë do të ta. Ma mirë të pastrojnë atin
atje sa këtu. Të vështirë me këtë polici që kanë ta me gjithë, me këtë gjykatë prokurori që ka këtu, nuk mund pastrohen këto të mëdhej këtu, vështirë është. Ne duam patjetër ndihmë në Evropë apo. Ne jemi të përçarë këtu me këtë gjykatë prokurori. Në Evropë ose në Amerikë, po ta Amerika kanë frikë se ne bën me hilën e. Ja në Amerikë, a? Kanë frikë. Kanë frikë të Amerika. Nuk kanë besë shumë. Rusia kanë kapë gjimë shqiptarët. Rusia mirë, se Rusia me hilën e kapë. Rusia, Anglia me hilën e kapacitetën e, po. Unë kanë frikë të Amerika tani mos nërë shpës shpërsh. Anglia pati që në kone. Vetë nuk ja dalin, do të vetë një shqiptarët. Ne jemi për qarë. Në të ka thamë fishtë atë. Po të jemi të përbashkë, të jemi të përafërt me njërë tjetën, ja dalin do të vetë? Po, po ta gjem fishën të shkomi. Qamri, Kosovë, Shqipëri, Ulqin, Tetov, Kosivar, Pla, Manastirë, Mra Plaku, si gjithë, po të përshkomi gjithë, ja dalim. A më duhet punë, nuk është aq lehtë. Ne është që morëm atë Kosovë, edhe atë, me zi e morëm. Ata e morëm. Po, Albin Kurti. Albin Kurti është... Do të alim për herë tjetër. Do të alim për herë tjetër. Me Albin Kurti do të alim për herë tjetër, do të kemi analizë të përjafshme, e dha fjallën zotëri kujtimi, analizë gazetar, shkrimtar, poet, dirigent, valtar, këngtar... Po i pa për krarë në shteti, kuptohet, i varë nga qepi, i pasur në shpërë. E, këte e theksem gjithmonë, në intervisa tona, është i pa për krarë nga shteti. Në qofë se keni mundësi, në shkruani dhe ne, kush do kontaktin, unë e kam kontaktin, mund të në shkruani, e kemi dhe këtu, pra ja ku është, Kujtim Buzra, Fanoli dhe Bilbili Shkumbinit. Bilbili Shkumbinit, miq, analisti i Piskut. Ka thënë që do të jemi për javë. Do të jemi për javë, kështu të shohim. Por thirrja është një serioze për zotrin, për gjithë ju që jeni në diasporë, që keni edhe mundësi financiare dhe ekonomike, vini dorën zemër, ta ndihmojmë të njëri që ka një vlerë të paçmuar nga këta njerëz që kemi sot në pushtetet tona lokale, qoftë edhe ato qendrore që nuk e hapin derën, atë siç e tha dhe vet, që të shprehë dhe të japë atë kontributin. Ju po e shihni vet që është një thesar i çmuar. Ju përshëndes.